Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, mirë se erdhët në misionin tënd veshërim këtu në radiotelevizionin Adrianet. Në qendër të emisionit të sotëm është pikërisht reforma zgjedhore. Për të diskutuar lidhje me këtë, un kam të ftuar zotin Artur Roshi, kryetar i Partisë Ballë Kombëtare Demokrat, si dhe zotin Mihail Gecaj, kryetar i Lidhjes Demokristiane Shqiptare. Mirë se erdhët në misionin tënd veshërim. Faleminderit për ftesë. Faleminderit për ftesë. Fillimisht do doja ta nisja me një vendim thojza të Partisë Demokratike për mos lejuar kryetarët e partive vogla që tjenë në listët e partizme ratike. Si këni pritur të vendim? Së pari parimisht, nuk është se ka në një gjë që në pamjet parë të duket që Zoti Basha nuk merë një vendim të drejtë. Mirë po, duke parë kodin zgjedhor, sigurisht jo Zoti Basha, po partijet më ratike ka qënë ajo që ka ndikuar për ta bërë kodin si pas dëshirave, si thush, apo kalkulimeve që ka bërë Partia Demokratike dhe për gjithë kësaj, gjatë 20 e sa viteve, ne nuk kemi zgjedhje të rregullta, votat i numërojnë vetëm partitë e mëdhaja, përfshirë këtu dhe Partinë Demokratike, edhe në këtë sens, ne kërkojmë, ose kemi të drejtë morale që të themi që votat tona për shumull janë, po themi ne, gjithë partive të vogla herën tjetër, kanë qenë për 9 mandate, dhe Partia Demokratike i ka dhënë 3 apo 4 mandate, kështu që nuk është se ka humur Partia Demokratike nga latët, për ajo që duham ne që votat që marim gjithë Shqipërinë, të na kalkulohen edhe ti marim në listën e Partia Demokratike në mënyrë moralshme, është edhe kjo që kërkojmë ne. Ju prek, kështu që... Ju prek, kështu që... Po sigurisht ne prek, por unë them që ajo nuk është një vendim që tjetë përfundimtar, sigurisht ne jemi suar me këto taktikat, edhe duhet jemi të matur në shprejnë, në përmbajtjën e emocioneve, për të mos thënë të fundit parën, sepse sigurisht Partia Demokratike këtë taktike kanë ndjekur edhe herë tjera, mund të ketë kryetar partish që po themi ne, në që ose Ballë Kombëtare Demokrat ka vota për 2 mandate, edhe unë mund të kërkoj 2 mandate, me këtë Partia Demokratike do të thotë që unë nuk japë më shumë se një mandat, në që ose këthen edhe ndronë parimin që ka vendosur, sepse unë them që nuk është përfundimtar kjo loj vendosje, sepse e pare njërë cënon moralisht aleatët, e dyta nuk bje një frymë besuse para publikut, është ndryshe të jetë një zë me disa zërat vegjel, është ndryshe të jetë disa zërat të fuqishëm, sepse tashmë u them që aleatët kanë eksperiencat e tyre politike, kanë profilet e tyre politike dhe them që kanë atë individualitetin e tyre, marin përgjësi, rrisje përsi për të udhequr fushata dhe janë në rolin e si përmarsve dhe duhem lërësuar. Ju si e gjithonë e si vendim, janë e Zotit Basha? Në fakt, edhe unë, si që tha... Jeni koalicion me këtë partijë? Po, ne jemi koalicion me Partijën Demokratike, si që tha Zotit Roshi. Në fakt, ky vendim që ne, unë e kam marrë vesh në përmes medjave, por jo se është diskutuar në takime apo në të rjezan lidhe me këtë qeshtje, brana të rjezës opozitare, por ky vendim nuk na prek deri në bas mua Zoti Roshi në kuptimin e mirë të fjalës, sepse ne nuk kemi mësuar për të qenë listat e Partisë Demokratike, domthonë deri më sot që jemi fare më transparent dhe drejt për drejt, pra nuk kemi qenë asun as Zoti Roshi në listat e Partisë Demokratike, as në zgjedhjet e kaluara, dhe as në zgjedhjet e kaluara, dhe as në zgjedhjet e kaluara. Po ta marrësh në aspektin e votave që ne kemi dhe ato çfarë ne pretendojmë që duhet të kemi, nuk më shqetëson në mënyrë absolute fakti që do të jemi ne në listat e Partisë Demokratike apo s'do jemi, pavarësisht se kjo mund të ishte në mirë e Partisë Demokratike. Por problemi më i madh sot është ajo që ne shqetësoni që ne të na numërohet vota jonë. Ky është shqetësimi real. Imi, i Zotit Roshi, i shumë partive të tjera politike, jashtë parlamentare, sepse po ta shikojmë në këto 25 vite, brenda koalicionit të djathtë kanë qenë disa njerëz të përgdhelur, të cilët janë futur brenda listave të Partisë Demokratike, ndoshta edhe me më pak kontribute drejt për drejt, duke pas parasysh që vendi tyre është i sigurt pra në listat e partive, në listat për deputet. Ndoshta Zoti Basha ka pasur pikërisht këtë gjë parasysh. Mirë, pra, dakor, tu ka një problem. Nëse këtu ka një vendim të Partisë Demokratike për të gjitha partitë
aleate, ky është qëndrimi i Partisë Demokratike dhe në punë është domethënë problem dhe politike të tyre. Kjo do diskutohet në tryezën e partive politike, pra si thuash pesha reale specifike e secilit nga subjektet politike brenda koalicionit dhe pastaj që secili do shikojë qëndrimin në të ardhmen të votave të, apo edhe të si thuash të marrëveshjeve të brenda pa koalicionit, por që kjo ne nuk na demotivon për të vazhduar përpjekjet tona për të bërë të mundur realizimin e asaj çfarë sot është esenciale, numrimi i votave në Shqipëri dhe realizimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme në këtë vend. Ky është problemi më i madh. Pjesa tjetër pastaj është çështja që do diskutohen, por nëse ne nuk realizojmë këtë, çfarë do thotë në këto 25 vite? Unë kam theksuar edhe disa herë, nuk kemi një statistikë të saktë në Shqipëri se sa është vota reale e këtyre partive politike. Pse? Sepse siç e tha edhe Arturi, miku im, në dy, po themi, në komisionin numrimit të votave, kur njerëzit shkojnë dhe votojnë për partinë Lidhja Demokracisë, për partinë Valli Kombëtar Demokrat, apo për parti subjekte tjera politike, dhe ne nuk kemi numrues, nuk kemi përfaqësues tonë për të parë se vërtet sa janë votat reale tona dhe si kanë votuar shqiptarët apo njerëzit tona apo mbështetësit tan për këto subjekte politike. Pra janë numëruar dhe na është lënë çfarë dash. Ama në qovë se kjo do realizohet, ajo çfarë ne kemi kërkuar dhe në platformën që është paraqitur nga tryeza partive politike jashtë parlamentit, por dhe partive brenda parlamentare për që quen partit vogla, do dalin vërtet votat realet se cilit subjekt politik, sepse edhe ne, po tishin, pra kodin a penalizon, po tishte se kodin zgjedhor sot në Shqipëri është si që duhet tjetë dhe si që kemi kërkuar ne, ne do kishim mandatin tonë në parlament. Ky është problemi që në shqetson ne sot. Pa nuk më shqetson absolutisht sepse thashë kur kanë qenë kryetar partisë të tjerë të përgdhelur që janë futur brenda dhe kanë marrë votat e mia dhe të Arturit dhe me votat tona janë në parlament dhe ndërsa sot ne kur mund të kishim secilin nga dy mandate jemi jashtë parlamentit. Në fakt për çemë konkret zoti Shej e ka përkrahur si iniciativë, madje ka thënë që ka qenë vetëm një ndër iniciatorët, domethënë që kanë nxitur zotin Basha të marrë këtë lloj vendimi, ndërkohë që ka pasur reagime nga zoti Ndoka, zoti Mediu, domethënë që nuk e kanë pritur. Po tani shikoj, si po mval se po e bëjmë se me ne nuk na edhe unë e theksova, ne nuk na shqetëson fare ky fakt. Pra, absolutisht, sepse thash nuk kemi qenë të mësuar në këtë pjesë. Pra kemi punuar dhe kemi luftuar fort për veten tonë, për dal kemi marr edhe kur ka qenë brenda aty, jemi shpallur ndoshta edhe deputet dhe kodi na ka penalizuar më mbrapa, por nuk na shqetëson ky fakt. Qoftë se ky do të jetë në vendim i Partisë Demokratike për të gjitha partitë brenda koalicionit është e drejtë e tyre dhe ne do vazhdojmë përpjekjet tona, fushatën tonë elektorale për të realizuar misionin tonë dhe për të marrë vota që na takojnë në spektrin politik shqiptar. Kjo nuk na pengon absolutisht as pak. Absolutisht ka asnjë gjë të keqe nëse këta merr. Por a duhet pra duke pas parasysh ato çfarë kodi na penalizon ne sot? Ky është besoj ajo çfarë Partia Demokratike duhet me gjak ftohtësi ta shikoj dhe të ulet me partitë tradicionale të djathta, të cilat kanë qenë historikisht dhe nuk kanë lëvizur, kanë qenë stoik në qëndrimet e tyre brenda së djathës, nuk kanë bërë marrëveshje apo dallavere, sepse nuk duhet tani të përmendem emra këtu të tjerë partive të kolegëve tanë, por kemi qenë stoik në linjën tonë të djathës shqiptare dhe në opozitën për të dhënë kontributin tonë real dhe për të maksimalizuar votat tona brenda koalicionit. Kjo është problemi, por Partia Demokratike, duke pas parasysh që është vetë hartuese e kodit zgjedhor dhe ndryshimeve që janë bërë në kodin zgjedhor në 2008, duhet të jetë ta shikojmë me gjaftësi për të bërë të mundur që përgjithësi njerëz të cilët janë vlera të shoqërisë shqiptare të djathtë shqiptare, për pse mos këta nesër pas nesër të jenë në parlament shqiptar dhe mos të jenë deputet, të cilët janë futur nga kryetarët e partive me lista dhe i kemi aty brenda parlamentit si nga majt ashtu dhe nga djatha që i shohim se çfarë kontributi real kanë politikën shqiptare dhe i marrova ardhur dhe që kanë kaq kohë dhe nuk i ka pa kush as në foltorën e parlamentit, qoftë për nisma politike, platforma të ndryshme ligjore etj etj. Ky është problemi. Zeroshi? Në qoftë se vjedhim një sy fushatave që zhvillohen në perëndim, kryesisht partitë shikojnë boshtin politik, platformat politiko-ekonomike që hedhin në treg edhe boshti moral të tyre. Në fakt këtu nuk shifet një gjë e tillë. Këtu bëhet vetëm kalkulimi e votash, numrash, dhe nuk flet askush për programin, nuk flet askush për moral, nuk flet askush çfarë do të sjellë qytetarit.
Po mbrëm kryeministri tha që unë ta kam 71 vota, etje pra që tani nuk thot se çfarë programi ka për shqiptar, nuk thot që çfarë ka bër, por a meriton as e meriton, por vetëm se thot që unë po. Pra, në këtë frymë është bërë edhe kodi zgjedhor. Pra kodi zgjedhor nuk është kod zgjedhor, nuk është ligj zgjedhor, por është një marrëveshje midis të fortëve. Unë them që në këtë kontekst Zoti Basha si përfaqëson me që ka paketën kryesore kontrolluese të gjithë koalicionit të djathtë, është e drejtë e tij të bëjë edhe një përzgjedhje në një farë mënyre duke parë qëndrueshmërinë morale të koalicionit dhe për të dalë para qytetarëve shqiptar. Pra mund të jetë pyetje sime edhe përzgjedhja selektive. Ta përçaj koalicionin, do të thonë disa parti tikin nga nuk shiko. Çdo kush që merr përsipër të udhëheqë e para njëherë ka mundësinë e vet, edhe sipas përshtatshmërisë, sepse me thënë të drejtën opozita që sot në një farë mënyrë është përshtatshmëria e tryezës e koalicionit të Zotit Berisha. Nuk është sipas po themi ne, pra, kështu është krijuar dhe ne jemi për vazhdimësi në fund mënyrë atje. Zoti Basha mund të ketë një përqasje tjetër edhe mund të bëjë zgjedhje selektive, dhe thotë që unë dal me këtë trup aleatësh, edhe është e drejtë e tij të përzgjedhë sepse përzgjedhja bëhet kur shkon ke ambasadë amerikane, për shembull, askush nuk t'i jep llogari, ta jep apo s'ta jep vizën, por vetëm nëse disa pyetjeve që të bëm psikologu atje, i mush mendjen apo si mush mendjen atij. Kështu është edhe kjo problemi i mushjes mendjes në famërë se kush punon, kush ka energji, kush ka profil moral, politik, intelektual, kush është më përfaqësues, pastaj vjen puna e votave, kush ka vota nëse do të shohim drejt të ardhmes. Kështu që këtë gjë e ka lideri, ai që merr përsipër përgjegjësinë, ai merr përsipër barrën e fitores, pse jo edhe të humbjes. Do të gjeza kishte një ndërhyrje, mos gabon? Jo, në këtë kontekst, pra është siç thotë edhe Zoti Roshik. Pra nuk kemi këtu të bëjmë me një kod të mirë fill, kuptimin e mirë të fjalës që të si thuaç të japim mundësi gjithë spektrit politik shqiptar të provojë vetveten, dhe në rast se pastaj brenda okay, më lehtë vendosin rregulla të tjera dhe në kod zgjedhor nuk ka rëndësi përqindja, po ne kemi kërkuar korrektim kombëtar bashkë, pra që ne japim mundësinë që ato votat tonat, të cilat merren në kuks apo merren në gjirokastër, mos të humbasin dhe të shkojnë për subjekte të tjera politike dhe me votat e mia apo të marrin mandatet. Pra këtu është një marrëveshje. Nuk është që ka pyet njëri, nuk është pyet pra nga atko, edhe sot, edhe Zoti Meta nga atko, me Zotin Noka, me Zotin unë nga atko, kemi qenë në ty dhe kemi parë, u futën edhe deri në grevurie nga atko për të bërë mundur blokimin dhe kësaj marveshje. Pra këtu është shikua lufta me sforve dhe interesat e tyre dy partive, dhe kjo vjen pastaj edhe tek numërimi votave që duke pas parasysh që marveshja është realizuar, që këta mos kenë as komisionera, as numërues dhe ashtu, dhe pastaj ato çfarë tu ngelen, lirë të ngelen. Por kjo është në dëm të shoqërisë shqiptare dhe të përfaqësimit të spektrit politik. Pra, pse çfarë keq që ka që parlamenti shqiptar të kishte një larmi? Pra, po themi bindjesh politike, filozofish politike brenda sot parlamentit dhe mos kishte, domethënë, një bipolarizim të politikës në aty, sepse shiko prandaj ndodhin këto gjëra, për në këto 25 vjet shu ka ndodhur, domethënë, kemi një bipolarizim të dy forcave kryesore politike dhe duke bërë të mundur që partitë të tjera dhe filozofitë të tjera politike mos kenë përfaqësim të cilët mund të prishin punë nesër në qeverisje apo edhe në koalicionet e tyre të mundshme. Pra, ky është problemi kryesor. Përse përket reformës zgjedhore, a janë marrë parasysh kërkesat që keni bërë ju, keni gjetur mbështetje? Të jemi sinqertë, në fakt në opozita, si asnjëherë tjetër, nuk ka patur qasje më serioze përsa i përket kodit zgjedhor. Po kryesisht Partia Demokratike, kur bëjmë fjalë për... Sigurisht, me qeni në aleancë me të... Po, me përjashtim të sistemit, të gjitha gjërat e tjera janë akorduar në tryez me gjitha aleatët, pra Partia Demokratike me gjitha aleatët. Zoti Basha është shprehur i hapur, transparent, do të jemi të vërtet në ato që themi. Edhe, si i tillë, nuk kemi në një rezervë në të adresuar drejti në raport me kodin zgjedhor. Pra, të gjitha që ka kërkuar partitë aleate të së djathtës, partitë demokratike, janë të përfshira në atë paketen që është propozuar Parlamenti Shqiptar, Komisionit Zgjedhor, që në maj të vitit të shkuar. Prevalon numërimi elektronik, këtë kemi patur pikën e parë.
Sigurisht, që ndoshta do shohë edhe mbrojtjen e numrimit të votave, domosdoshmërisht. Sigurisht, kjo ka qenë para. Ka qenë problem tjetër shqetësues, ka qenë përfaqësimi mediatik i partive në mënyrë proporcionale, po pse jo të barabartë, çdo kush ka drejt të shprehë, të ketë një mundësi për të shpalosur një lloj alternative apo programi. Qoftë edhe jo programi, vetëm shqiptarët duhet të shohin nga të gjithë të zgjedhin atje ku duhet ku kanë përqasjen e tyre në raport me të ardhmen e familjes e të fëmijëve tyre. Tjetër gjë ka qenë financimi i tyre. Financimi i tyre ka një, kemi rënë dakord me zotin Basha që propozimi i tij besoj që është korrekt, që gjitha partitë politike për të bërë mbylljen e këtyre parave të pista që vijnë kanë hije e burimit nga vinë, të bëhet nga buxheti i shtetit. Unë them që kjo mund të jetë për një periudhë kalimtare, por më vonë ne duhet të drejtohemi tregut në çdo lloj sensi, më vjen. Po flas për sa i përket filozofisë së djathtës, edhe këtu propozimi im personal ose i Ballë Kombëtar Demokrat ka qenë ky që vota duhet mendohet si letër me vlerë. Partitë politike nuk duhet financohet vetëm për fushatat zgjedhore, se ç'bëhet këtu. Gjithë parat për 4 vite i marrin 4 parti, 2 majtas, 2 djathtas. Ato janë taksa paguesve shqiptar. Nuk kanë të drejtë ato. Sigurisht. Në ato në përputhje me votat. Dhe ka dy plane financimesh. Një herë që janë parlament dhe një tjetër kush ka grupe parlamentare. Nuk ka është nonsens. Një duhet jetë pagesa me numrin e votave. Atëherë, edhe një parti që ka një vot duhet marrë 1 lek. Deri tek Partia Demokratike apo Partia Socialiste që kanë në vota të marrin 1 lek. Pra, po kjo duhet bërë çdo vit për të mbajtur administratën dhe për të rritur atë, i tha zoti Geci, çështjen e pluripartitizmit në parlament. Sepse është shumë e rëndësishme të jenë shumë parti, sepse ne nuk kemi eksperiencën, nuk kemi kjo polarizimi, bipolarizimi që kemi ne tani, mund ta sjellë tregu, po mund ta maturoj tregu mbas shumë vitesh. Ata nga ana tjetër argumentojnë që ne duhet të jemi më unik për të marrë vendime, domethënë për bërë reforma. Jo, po ja një sekond. Po problemi është që ne për këtë vuajmë, ne vuajmë demokracia, është pra që të detyruash, të respektosh parimet demokratike, duhet të jenë shumë parti me shumë filozofi, që ti jesh detyruar të ruash parimet dhe të marrësh votën e atyre. Në qoftë se tani çfarë parimesh? Kryeministri ka vota që shkojnë ushtarët, nuk janë ushtarë, por janë quhen njerëz që ngrejnë kartonat pa ditur se çfarë votojnë. Pra këshu janë kthyer në reparte ushtarake, në fakt në partitë politike. Çdo thotë, e ka perëndimin bipolarizimi, se duhet të sqarojnë njerëzit. E ka, po atë ka sjell tregu në mënyrë graduale. Për shembull, edhe partitë kryesore këtu nuk janë të forta për shkak të tregut. Nuk i ka, domethënë, pasu vetëm dy parti. Absolutisht. Këto janë mënyra si çdoi sistemi komunist në Shqipëri, dim u la stafetën disave dhe kanë po ato që u la stafetën. Nuk e ka nuk është bërë nga zotësia që kanë tre. Në qovë se Partia Socialiste ose X parti tjetër, e majt apo e djatë, qovë të do t'ishe bërë parti e madhe, e formësuar gjatë këtyre viteve në treg, je për ta respektuar, absolutisht. Por, e kanë bajtur, si që pengë, si që për majnë kodin zgjedhor, si që për majnë numërimin elektronik Partia Socialiste, këshu e kanë bajtur. Dhe mu vjen mirë që për herë të parë, Zoti Basha ka një qasje të jetë përëndimore edhe të hapur, transparente. Vota, sepse nga vota derivon çdo gjë. Ne kemi ngritur një sistem jo demokratik, por të kontroluar në masën 85%. Tregun e ke totalisht kontroluar, tregun ekonomik, po ashtu tregun politik, sepse kur ke ka një marrëdhënie biunivoke këto dy, edhe atëherë kemi në tërësi një sistem të deformuar, që rrjedh nga vota e deformuar. Atëherë duhet vendosur themeli i një shteti demokratik, është vota e lirë e ndershme që bëhet nëpërmjet sistemit elektronik, atë që kërkon Partia Demokratike dhe gjithë alatët e saj, gjithë opozita shqiptare, atë duhet bëj edhe zoti Rama që bën sikur nuk dëgjon, bën sikur nuk kupton, bën sikur i jep shembuj, e kupton, na drejton drejt disa vendeve që pse ai vend e ka kështu. Ato vendet e perëndimit e kanë ashtu sepse s'kan patur problem, nëse do ta bëjnë elektronik mund ta bëjnë për luks ato, por nuk e bëjnë se është vjedhur vota. Këtu ne bëjmë ne përputhim luksin me hallin këtu në një farë mënyrë për të numëruar votën dhe për të vendosur për të filluar një epokë të re, vërtet. Edhe
ky është konteksti i gjithë kësaj historie, prandaj opozita po forcon hapat edhe do të shkojmë drejt së shpejti, besoj drejt protestave për ta detyruar zotin Rama që ti drejtohet logjikës jo forcës pushtetit. Edhe indiferentizmit edhe kashillokut që i bën opozitë se pse jo dhe alat veti. Zgjese? Shiko, që në vitin muajin maj të vitit të kaluar, pra ka patur një organizim dhe ndërtues partive politike në lidhje me këtë çështje. Partive politike të cilat për hir të vërtetës janë që nga majta deri tek djathta apo që nga majta ekstreme po themi deri tek djathta në lidhje për një çështje. Zgjedhjet e lira të ndershme. Pra në, është kthehemi edhe herë se ky është gjithë çelësi i problemit sot në Shqipëri. Ky është problemi më i madh që kanë Shqipëria. Pse them? Sepse nga vota buron gjithë piramida shtetërore, pra gjithçka, gjithë institucionet shtetërore, gjithçka ka të bëjë me këtë me funksionimin normal të çdo shteti parlamentar, me një republikë parlamentare, burojnë po duke përfshirë drejtësinë, gjithçka ekonomi, gjithçka buron nga vota nga parlamenti. Pra nëse këtu, po këtu është baza, po këtu është çelësi. Pra nëse këtu nuk realizohen zgjedhjet lira të ndeshme dhe nuk kemi një parlament i cili vërtet është dalë nga vota e lirë shqiptarëve, dhe mos ketë kontestime nga askush dhe nga asnjë pal, pastaj gjërat do ishin ndryshe në këtë vend tash në këto 25 vite. Pra nuk do të ishte kjo gjithë prapa. Jamon qoftë kemi një deformim të votës, kemi deformim të gjitha pushteteve. Pra, të kthehemi tani për ta analizuar me dy gjëra në këtë drejtim. Çfarë ka kërkuar dhe vërtet është ajo siç tha zoti Roshi që opozita dhe në përgjithësi Partia Demokratike ka një qasje pra drejt propozimit që është bërë nga që është adresuar nga turjeza partive politike, por sidomos nga partitë djathta të cilët kanë qenë në këtë turjezë, pra një turjezë permanente ku është hartuar dhe drafti, është dërguar dhe komisionit të reformës zgjedhore, kryetari të kuvendit, është bërë prezente dhe OSBE-u dirt në Shqipëri dhe institucioneve të tjera ndërkombëtare që merren me monitorimin e zgjedhjeve në Shqipëri. Se shiko çfarë ndodh. Në 25 vite, 26 vite, 27 vite tani po themi, po 26 vite. Çfarë kemi pas do pal zgjedhje? Këto ishin zgjedhje më të mira se të parat. Pra, e kupton? Nuk kemi një deklarat nga askush, qoftë nga autoritetet e Shqipërisë, por nga Komisioni Qendror apo edhe nga për që themi, këto ishin zgjedhje me standarde demokratike evropiane se të gjitha vendet e tjera të Evropës. Aty ku ne duhem të aderojmë. Por, këto zgjedhje ishin më të mira se të parat, pra ishin më të mira se të parat, pra gjithmonë, pra është vjedhur më pak, pra nuk kemi patur një nisëm, pra një vullnet politik, sepse kjo çështë e vullneti, pra në qofë se do ishte një vullnet politik nga dy forcat kryesore politike për të realizuar, absolutisht që do ishte realizuar. Por nuk ka patur vullnet për ta, pra nuk ka patur vullnet për ta realizuar. Kthehemi tek esenca, votimi dhe numërimi elektronik. Pra në qofë se një themi votim dhe numërim elektronik, miku im, kemi eliminuar të gjitha të hajdutët në thojza të komisionit të numërimit. Nuk ka nevojë, së kërkojmë ma komisionit në numërimi, ashtë komisionit në tryezat e numërimit. Pse, sepse, kemi kërkuar identifikimin e çdo shtetasi në përmes shenjave ti, të gishtave, pra identifikimin, sepse egzistojnë të gjitha mundësit. Sot teknologjia ekziston për 3 sekonda ti të votosh dhe të numërohet edhe vota. Pra kemi vot identifikimin e shtetasve. Kemi problemet me kartën identiteti. Pra kjo është esenca çfarë ka kërkuar dhe Partia Demokratike, po si thuash ka gjetur ne kemi gjetur ku mirëkuptimin nga lideri i Partisë Demokratike në lidhje me këtë çështje. Tani çfarë ndodh? Në qoftë se ne realizojmë votimin dhe numërimin elektronik, kemi bërë të mundur që të votojnë të gjithë shtetasit shqiptar që ndodhen brenda dhe jashtë kufive të Shqipërisë, sepse jemi vetmi vend në rajon, në Evropë nuk ekziston, nuk bëhet fjalë, që u kemi hequr mundësin shtetasve tanë të cilët janë jashtë territorit të Republikës Shqipërisë për të votuar. Dikush thotë jo se ja u kemi hequr për lër të vinë këtu. Po si mund të janë këto, këto janë koncepte bolshevike, po pse duhet ta detyrosh atë i shkreti kur shikohet që themi realitetin, ë? Kur na intereson ne premi përfundon me mos pjesëmarrje. Po mos pjesë, jo, po ka problem kur na intereson ne për të trajtuar emigrantët, sepse kush e ka marrë emigracionin e ka marrë Shqipërinë tonë së dorë, emigrantët e dërguara. Dhe ne çau, u heqim drejtën fundamentale për të votuar, pra për të shprehur me votën e tyre të lirë për sistemin dhe regjimin në Shqipëri. Pra nëse ne realizojmë këtë, u japim mundësinë edhe atyre për të votuar. Pra se shiko, Maqedonia që mund kanë bërë disa shkrime lidhe me këtë punë, një shtet domethënë që historiku i tij dihet se si është, miku im, ta di akoma më mirë sepse është edhe fusha e tij, sepse un kam një fushë tjetër. Por
Para një javë para se të hapesh vinte dita e zgjedhjeve, thoshte hapi votimet për diasporën. Pra kupton? Pra afyromin Maqedonia. Ndërsa ne jo u ndalëm atyre drejtën kushtetuese për të votuar. Dhe ç'është më kryesonia, u marrim edhe kartat. Me lek, pa lek, me miell, pa miell, do të thonë ja u marrim edhe në shtëpi deri ditën e hanë dhe nuk i lëmë me votuar, duke u paguar, duke shfrytzuar varfrinë të skajshme të shqiptarëve të tjerë etj. Dhe pa, pse jo dhe papunësinë e tyre, sepse njerëzit nga halli i bën këto një pjesë e mirë e tyre. Dikush nuk e kupton, por ama duhet ta kuptojnë dhe shqiptarët që gjaja më e rëndësishme në dorën e tyre për të ndryshuar sistemin është vota dhe këtë ja kanë, këtë mundësi e kanë njerën 4 vjet për ta bërë. Pra në rast se ne realizojmë këtë, të gjitha këto të tjera të bien poshtë. Bien poshtë blerja votës, shitblerja votës, manipulimi i tyre, mos pjesëmarrja në zgjedhje dhe çfarë është edhe më kryesorja. Mirë do ishte që në të ardhmen të gjithë spektri politik dhe parlamenti i Shqipërisë, pse jo, mos kishte edhe një rregull që pjesëmarrja në votime, pra nëse në votime nuk do merrni pjesë mbi 50% e votuesve me këto zgjedhje, mos pse shikoj çka kanë thonë. Shikojmë, marrim zgjedhjet e fundit, sa veta kanë votuar në Shqipëri? Apo marrim zgjedhjet e fundit në një komunë, në ERSEK zgjedhjet e fundit tani lokale, do të thonë ka dalë kryetari i komunës me 3000 vota, domo kanë kur numri i zgjedhësve në listat e votuesve kanë qenë mbi 25000 zgjedhës. Pra kjo e bën të mundur që njerëzit mos votojnë, zgjedhjet pastaj deformohen. Kthehemi te pjesa tjetër, financimi i partive politike. Po pse s'kemi dëshirën edhe ne të kemi ne mundësi për të bërë billboardra, flamuj për të mbushur, shikoj që nuk kanë ngjerë rrugë fshati, rrugë lagje pa mbushur me flamuj, me billboardra, me reklama nga më të shtreta, nga kanë ardhur, nga lekt ose nga lekt pista, ose nga lekt krimi, dhe janë shfrytzuar pastaj për zgjedhje. Pse nuk ka pas Partia Lidhe Demokristiane, Partia Balli Kombëtar Demokrat, pse nuk kanë pas këto? Sepse s'kena mundësi financiare për të realizuar këto. Dhe për të bler pastaj edhe për të bler vota, për të, pse jo, kur fare mirë mund të ishte e përcaktuar me ligj financimi i partive politike nga buxheti i shtetit, të deklarojnë të gjitha targat aty me një, si thosh, një audit i rrëdhën lidhje me këtë drejtim, për të mos bartë mundur pastaj që votat të blihen me paratë e krimit dhe me paratë e korrupsionit të tjerë me radhë. Pjesa tjetër në media, po si ka mundësi ne kam pasur kontakt edhe me media aty. Jo, ne nuk duhet t'u japim akses, kemi një urdhër vetëm partive parlamentare për t'i lënë për dalë media. Po si do të komunikoj unë apo zoti Roshi me qytetarët dhe me mbështetësit e tij? Si do të ta prezantojmë një platformë, filozofinë tonë politike që njerëzit ta kuptojnë pse duhet votojnë dhe cila është arsyeja që duhet na japin votën? Pra si me çfarë mënyrë do komunikojmë me këtë? E ndjenin këto lloj ngërshe zoti Gjesa? Absolutisht që e ndjejmë këtë, është një sforcim i jashtëzakonshëm. Pra fare mirë kur shiko, unë kam qenë në disa vende të Bashkimit Evropian kur kanë patur zgjedhje. Dhe po të shikosh, shumë pak ka mitingje, tubime, shpenzime të tilla, komunikojnë nëpërmes mediave, nëpërmes komunikimit, nëpërmes rrjeteve të tjera etj. Për të bërë mundë komunikimin dhe prezantimin e platformave të tyre politike tek zgjedhësit dhe tek votuesit. Kjo nuk ndodh në Shqipëri. Janë bërë aty merr laj thaj, merr njerëz kryesor atje ose që i financojnë ose është punë e tyre, domethënë si është bërë, nuk japin mundësinë për të, si thuaish, për të shprehur dhe për të komunikuar me votuesit dhe për të bërë prezant platformat tona politike. Ky është problem tjetër në vete. Dhe nëse lideri i opozitës ka pasur një qasje në këtë drejtim dhe ka reaguar dhe kanë pasur qëndrim lidhje me këtë problem, njëtën gjë duhet të kishte bërë dhe pjesa tjetër e majorancës. Çfarë nuk është shprehur dhe partitë të tjera që kanë qenë në tryezat tona politike, por shikojnë mundësinë edhe të bashkimin me opozitën, pra pavarësisht bindjeve të tyre politike dhe për platformave dhe programeve të tyre, ka patur në ta tryezën e fundit, pra nga aty kemi pasur edhe disa parti të tjera të cilat janë bashkuar. Bisedat vazhdojnë në këtë drejtim, edhe e fundit që mos të zgjatem lidhje me këtë problem. Tani po ta ndëgjojmë në bisedat e tyre në media, majorancën, por edhe disa faktorë të tjerë ndërkombëtar. Çfarë thonë ata bujarë? Nuk është e mundur realizimi i zgjedhjeve dhe numërimi votimi dhe numërimi elektronik, sepse jemi në afat të shkurtër. Kohor, nuk realizohet. Gjithmonë u sigurojnë se nuk ka shumë kohë. Çfarë ndodh? Së pari kush e ka ndaluar për ta? Pse është ka ngjerë? Sepse ne kemi një vit që flasim për këtë pjesë.
dhe nuk e kanë vënë ujë në zjarr në lidhje me këtë çështje. Pra gjithmonë në të gjitha zgjedhjet, në çdo palë zgjedhje, lihet 3 muaj të fundit, 2 muaj, 3-4 muaj në fund për të gjetë pastaj klauzola ligjore që nuk është e mundur se nuk na e lejon kushtetuta. Pse miku im, data 18 qershor që ka datë betonuar, kjo që mund të mos lëvizi? Lër shtyhen zgjedhjet. E ka propozuar fatikisht atë. Lër të shtyhen zgjedhjet. Nuk ka, ne nuk themi shtyheni 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj. Lër shtyhen zgjedhjet sa të duan ta mendojnë që ama të bëhatin reformë e mirëfillt zgjedhore me të gjithë, po themi procesin, për gjithë procesin zgjedhor, me gjithë infrastrukturën e duhur, që ne të japim një herë e përgjithmonë fund problemit të zgjedhjeve në Shqipëri. Në rast se kjo do realizohet, absolutisht s'ka asgjë të keq, le të shtyhen zgjedhjet, le të bashkohen me zgjedhjet lokale, çon si i ka, no, kjo është problem, nuk është e betonuar data. Për të realizuar një mision të madh dhe për të bërë të mundur që gjithë shqiptarët votojnë për ato që ata mendojnë. Në qoftë se vota shqiptarëve do nxjerrë mua jashtë loje, apo zotin Roshi jashtë loje, apo tjerë, okay, është e drejtë. Ama pastaj nuk kam të drejtë më morale të ankohem dhe të them, mi kanë vjedhur, votat e mia janë vjedhur, nuk janë numëruar etj., apo janë blerë kjo. Kjo bie poshtë të gjitha bie poshtë. Pra ky është problemi. Është tregua që detyron sa parti politike mban në gjallë në një farë mënyrë. Nuk është problem, besoj koha. Për mua është problem vullneti, po dhe për këtë do tjetër, që është i priru për të zgjidhur problemin. Nuk duhen më shumë se 3 javë për të instaluar pajisjet elektronike. Një, s'pe për një shë thoshtë që duhet më pak kosë sa 3 javë. Jo, shiko, dhe kostua, unë nuk jam dakord me ata që thonë kërkon shumë kosto, sepse në qovë se do marrësh minimalisht një pajisje, po marim ato Amerikanet, sepse ato kemi referencë, më vjerë që i dim më rëndom një farë njërë. Edhe ato 3.000 dolar një nga ato bënë, nga ato makinat. Tani këto, me që ka evoluar e mund t'jenë më, sepse s'ke pse të mos i vendosësh të high definition, pse të mos i vendosësh një farë mënyre high tech të teknologjisë fundit, për t'i bërë që ato të qëndrojnë në trek edhe për shumë vite, edhe janë shpenzime që përmblidhen për disa lloj votimesh. Do të në qo se shkoj 15 milion këtu në shteti ka bërë investime referendume abstraktive, kryeministri, bojra, rrugësh, bojatisje, të pa kuptim ta, pa në argjuar milionat e eurove kot për teka, edhe të mos argjojmë për një gjë që është kaq madhore, nuk besoj se ka vend. Pra, koha një nuk qëndron si element, sepse përfaqësues të lartë të opozitës kanë kontaktuar edhe me kompani serioze europiane, por në qoftë qeveria është dakord, mund të kontaktojnë me dy përfaqësues edhe kompanit. Apple-i mund të kontaktohet, nuk ka në një problem këtu. Bota është kaq sa e vogël, sa e madhe edhe e vogël. Ndalim sërish të edhe që është çështje vullneti. Besoj që është vetëm çështje vullneti. As çështje parash nuk ka, sepse parat nuk janë, nuk i ka parat e babait vet. As kryeministri, as kush tjetër. Parat janë të shqiptarëve dhe shqiptarët duan që një herë mirë tregu politik të mos ketë më nga këto banalitete. Pra, vota e tyre, adresimi i tyre ku vete, një vot e di ku e çon qytetari. Dhe pra, pastaj detyrohet politika ti drejtohet moralit pastaj. Që ti marrësh votën e qytetarit nuk mund të mbyllësh më telefonin. Pra duhet të ruash moralin politik, individual, personal. Domthonë që të nëse do të qëndrosh në këtë treg. Pra gjithë tregun me vendosjen e votës lirë në themelet e gjithë sistemit, ngrejmë një model jo të deformuar. Është vota lirë, po janë edhe listat e hapura. Mbi lirin e votimit të qytetarëve dhe të gjithë sigurisht që janë të detyruar të binden verdiktit të qytetarëve, të gjitha gjërat tjera rrjedhin pastaj magjia e dorës së fshehtë të tregut, siç është në ekonomi, është edhe në politikë. Mendohet që ka një dorë të fshehtë edhe përqasja me interesat e partive politike me tregun politik dhe me interesin e qytetarëve. Pra është e dorë e fshehtë që i përqas këto dy lloj interesash, edhe pavarësisht se qytetarët në pamjet para thonë që janë interesat e partive politike. Po sigurisht, po interesat e partive politike shkojnë dhe përqasen me interesat e qytetarëve shqiptar. Kështu që ka një marrëdhënie të pandar. Kështu që unë them që qeveria vonohet kot
sepse nuk ka rrugë tjetër përveç se do të bëj zgjedhje lira të ndershme. Opozita është shumë e vendosur, faktori ndërkombëtar është shumë i vendosur për të mbështetur opozitën, ka shprehur mbështetje të opozitës në qarqe të ndryshme diplomatike, ndërkombëtare. Kështu që në këtë kontekst unë do thosha që është naivitet ose është arrogancë ose që ne po hedhim vallën në gojë të ujkut si në kohën e shokëve, etrit e tyre e kanë bërë këtë. Sot bitë e tyre duan të mirëpo problemi është që ujku gjasat faktikisht janë po përfundues. Po ujku do mbylli gojën edhe e kupton nuk do të ekzistojnë më politikisht nëse kanë ndërmend që të jenë në të vazhdojnë karrierat e tyre politike, po logjika kjo është fare e thjeshtë. Përse i duhet votimi elektorik? Deklaratat e zotit Rama, po edhe zoti Meta lidhen me këtë drejtim, shive që nuk kam fare vullnet domethënë për ta bërë një gjë të tillë. Po zoti Meta dje tha, të paktën, para gazetarëve që un jam i gatshëm dhe çdo orë që ikën, ikën në dëm të reformës, un jam i gatshëm, thaq mos u masim asnjë orë. Përse pas ditë më parë kjo është arsye kryesore që fikën edhe dritat gjatë arsye kryesore. Dakor, unë përflas për këtë të fund, dje, tha që është arsye kryesore pse doli para mediave ishte kjo. Unë jam i priru për të besuar atë që thotë, nuk kam pse ta... Nuk ka bëj pak me klimën e fundit brenda koalicionit, dhe nësëm... Ndoshta, dhe me ato, qëndrimi i ti është e drejtë e LSI-së të mbaj atë qëndrim. Në qovë se... Ndoshta, me fjalë, një mund të kishte edhe një rrugë tjetër më të moralshme, tërhiqte ministrat dhe jepte vetëm votat qeverisë. Po kjo është drejta e tyre, vendimarrjes tyre, kështu që ne nuk mund ta paragjykojmë qytetarët e kanë besuar atë për mandatet që ka marrë dhe ai mendon që e përçon në këtë mënyrë besimin e qytetarëve. Nuk presë mundësia që të rikthehet sërish koalicion me Partinë Demokratike, domethënë. S'ka lidhje kjo, shikoj. Këtë e vendosin shqiptarët. Nuk e vendos. Pra, nëse votat do të jenë, votimi do të jetë i lirë, verdikti i tyre do të prodhojë një produkt politik për qeverisur nesër, edhe hierarkinë e votave të tyre të koalicioneve. Do të jetë forcë e parë koalicioni i djathtë e majta mund të jenë veçmas këto nga 71 vota, në qofë se janë veçmas nga 71 vota, zoti Meta dje tha nuk janë pjesë e tyre. Por nuk është ky problemi. E rëndësishme është, nuk ka rëndësi kush fiton, e rëndësishme është zgjedhje të bëhen realisht, pavarësisht se ne kemi bindjen që e dje tha do të fitoj se nuk kanë rrugë tjetër shqiptarët për të larguar mjerimit, do të përqafojnë reformat e zgjathës, edhe nëse ata vendosin që mandatet nuk janë plota, duhet bashkëpunuar me Lvizjen Socialiste për integrim, është e drejta e qytetarëve ta bëjnë këtë hierarkinë e vlerësimit të produktit politik. Kështu që ne nuk kemi ajo që vendosin politikanët, se paracaktojnë janë koalicionet parazgjedhore. E djatha shkon vetëm në koalicionet parazgjedhore me aleatë vetë Partitë Demokratike. Kaq kanë dorë politikanët për të bërë, edhe këtë po bën çdo kush. Zgjesaj? Kësht klima brenda koalicionit në shiko, pushtet? Për, po, para se të vite të këpyte ju, përndalim vetëm dy momente të, për ta mbyllur të pjesën e asaj që farë diskutuam. Kjo është vetëm çështje vullneti. Pra çështja e regulimi i reformës zëdhore dhe gjithë kodit dhe reformë, gjithë kodit elektorat reformë, është çështje vullneti politik. Qofë se do këtë vullnet politik, kjo absolutisht se realizohet. Nuk është çështja afatesh kohore, çështjet e afateve kohore janë dytësore, po kjo është e mundur për të realizuar. Unë gjaj rasin t'i bëj edhe dëbëthën edhe njëherë, po Partia Demokratike, gjithë opozita është tashmë e vendosur për këtë pjesë dhe nuk do lëshojnë pe në këtë drejtim, pavarësisht se këta, domethënë, po të shikojë domethënë deklaratat e majorancës dolën dhe dikuan që këtu nuk do opozita do bojkotoj zgjedhjet. Jo, opozita nuk është problemi për të bojkotuar zgjedhjet. Opozita do i fitojë zgjedhjet. Do i fitojë zgjedhjet me zgjedhje lira të ndershme. Dhe kjo është e padiskutueshme dhe tani të vi tek pyetja juaj. Se po të shikosh klimën që është krijuar, sepse ata janë, shiko. Çështja e majorancës sot është dhe në këto vite qeverisje, se këta e diskutuam edhe për para se të vinim rrugë. Shiko, po të shikosh, nuk kanë bërë një metër rrugë në këto 4 vite.
një metër, nuk kanë një metër, përveç ca parkingje, edhe kupton që mund të ishin bërë edhe nga komunat apo e shkuara. Pra nuk kemi, pra po shikosh. Zoti Rama dikush prej ose këto e kemi i gjetëm gati. Shikom pra rrugët ishin rrugë, rrugët ishin rrugë. Pra thoshte që rrugët ishin rrugëve, luktu rrugët ulan rrugëve. Në fakt rrugët na ajo që veriu bën dhe shqiptarët sot po lëvizin nga anja e skaj Shqipërisë në tjetër me ato rrugë. Pastaj ti mund të vendosësh rrugë dhe mund të vesh që ngel rrugë çështje pastaj perceptimi kjo. Por në fakt a mund të ishin bërë më mirë me standarde të tjera, absolutisht që jam dakord që mund të ishin bërë më mirë dhe duheshin bërë më mirë, por të patën kemi në këto 4 vite që nuk po shikojmë që është bërë. Dhe tani çështja këtyre brenda koalicionit sot qeverisës janë dy kryetar partish që janë rënë hall me njëri tjetrin. Si janë, pra, kemi një problem madh mes tyre që fakti bëjnë sikur nuk problemi nuk ekziston, në fakt, por problemi është aty, brana. Pra njëri thotë i keti 71, tjetri thotë nuk i bëjmë 71, pra i kanë ngelë në kalkulime dhe nuk themin që në fillim aty ku diskutojmë, pra diskutojmë këtu kemi, i bëjmë 71, pa do t'i blej dhe ca tjerë, pas do t'i bëj dhe qysh të domanë për të bërë të mundër se cili eliminimin e tjetrit. Pra në këtë pjesë, pra janë dy që flajnë në kuptimin metaforik, në një, aty po nuk flasin me njerë, tjetër rrinin një shpi po flajnë krevat veç e veç, pra për këtë pjesë, për gjithë një metaforë. Tani, që ndodhë me këtë rrëdysh? Shqiptarë tashmë janë të bindur dhe duhet të thrasin mirë në rgjegjes tyre, në momentin që këtu do shkotën zjedhjet lirat nërshme, për të bërë zjedhjet e tyre, pra për të thrasin në rgjegjes. Dhe pse themi ne ti thrasje ndërgjegjes, duke pasur parasysh që edhe po të marrim rastin më ekstrem, por që opozita dhe gjithë dhe partitë e tjera nuk duhet ta pranojnë që të marrin pjesë në zgjedhje pa ndryshim, pa pranuar këto gjëra fundamentale, pra numrimin dhe votimin elektronik. Nuk do të japin mundësi as për të bler votat e fshi votat e shqiptarët nuk do kenë mundësi më pastaj as shiten as blirin të drejtim dhe dihesh i sigurt pastaj që do ketë pa diskutim një qeveri tjetër për shqiptarët e cila do të japë mundësinë atyre të gjendjes tyre, përmirësimin e gjendjes tyre ekonomike. Shikoj, problemi më i madh është humbja e shpresës. Pra në këtë vend, sot, shqiptarët kanë humbë shpresën. Shikoj çfarë ndodh. Po të shikosh ti pjesa mirë intelektualve të sot, shohin mundësinë për tikur në Shqipëri. Pse? Sepse nuk shohin shpresë, pra nuk shohin dritë në tunel. Pra po është instaluar një neodiktaturë, me të gjitha përmasat e saj, në të gjitha drejtimet. Mbytja fjalës lirë, bllokimi i mediave, domethënë nuk mbytja çdo zeri. Shikoj çfarë ndodhi. Edhe pse problemi këtu çfarë ishte ajo tani këtu që ndodhi në fund. Pra se ti flet. Pra ti që thyen, pra ti që nuk pranon testish, largohesh. Pra është instaluar një frikë, po instalohet një frikë në tërsinë e saj, në të gjithë, pra kjo është mendësi. Është një mendësi e skaluar së etërve të tyre. Për të instaluar frikën, pse jo dhe varfërinë? Se po të jenë këto dyja, do po thonë këpër, pastaj do shikojnë, si shikojnë në Perëndia, çfarë mund t'u japë Perëndia në kuptimin prapë metaforik, nga çfarë do t'u japë qeveria? Por në qoftë se shqiptarët do të kenë mend kokë, do shikojnë një çështje tjetër dhe do të gjejnë një alternativë tjetër. Pra për ta bërë të mundur që ky vend të ecë përpara, pra njerëzit të kthehen, ditë kthehen besimin, pra shqiptarët kanë të fitojnë dhe shpresën. Është e mirëshme kur mendon që sot në Shqipëri në pjesën në një pjesë të mirë të madhe të zonave nuk ka mjek. Tani mund të thosh ti po sepse janë vet, po sepse janë vet mjek dhe e shoh dhe komunikimi me njerëzit është çdo ditë, nuk ka mjek specialist. Pse nuk ka? Sepse çdo ditë njerëzit po ikin nga Shqipëria. Po ikin drejt vendeve të tjera të Bashkimit Evropian ku ka nevojë për aty dhe i afrojnë dhe edhe vendeve të tjera siç janë Australia, Kanadaja, vende të tjera për të shkuar për një jetë më të mirë, normalisht që nuk u vërtet njerëj nuk kanë frikë se po është njerëj në puna për bindjet e tyre politike, por normalisht edhe pagesat dhe rrogat dhe kushtet e punës etj. Me radhë. Pra është shumë e dhimbshme kjo. Dhe ç'është më kryesorja, pjesa tjetër? Investime, po pse Shqipëria investimet dhe të ardhmen e saj ekonomike nga mbjellja e kanabisit do ta ketë? Po pse ky do të jetë shpresa e shqiptarëve për punësim? Kanabizimi i Shqipërisë, gjelbrimi i vendit nga kanabisi apo do të jenë punishtet, fabrikat e prodhimit, infrastruktura, po them kjo pjesa tjetër e teknologjisë që prodhojnë dhe rigjenerojnë vendet pune? Pse kush do të jenë? Pse dakord më shumë mirë fasonërit.
Po edhe ajo nuk është sepse një pjesë e mirë e tyre po shikojnë për tik në Shqipëri jashtë, si rezultat i taksave, i ligjeve dhe i taksave dhe i TVSH-ve të cilat u bien në kurriz, për shkuar drejt aty në vendeve që u japin hapësirë apo lehtësira të tjera fiskale për të bërë të mundur zhvillimin e aktivitetit të tyre, me që janë me mira vende pune. Por kjo nuk duhet të jetë ardhmja e Shqipërisë, kjo duhet të ardhmja e Shqipërisë, duhet të jetë turizmi, duhet të jetë punësimi, duhet të jetë infrastruktura, duhet të jenë po themi pjesa tjetër e vendeve që si thuash e sektorëve që gjenerojnë vende pune. Por kjo nuk mund ndodhin, nëse këtu kanabizohet gjithë Shqipëria, mblidhen lekët e kanabisit, blihen nesër votat dhe pastaj të gjitha këto nesër të diktojnë edhe ty se kë do të mbrosh në punë drejtorin apo derdhe dhe derdhe dhe ministri apo dhe listat e deputetëve, e po ky pastaj vend ka prandaj humbet shpresa dhe ky dha ka gjë më të mirëshme në një vend që e ka fal Zoti me të gjitha potencialet turistike, një vend me diell, me ujë, me çdo gjë, me turizëm alpin, turizëm detar, malor, në të gjitha drejtimet, ku në çdo vend që ta marrësh, pra mendon që këtu dhe çfarë absolutisht as edhe një investim në këtë drejtim lidhet vetëm demagogji dhe retorik boshe për të mundur mushur mendin shqiptarëve që këtu vërtet po ne jemi njerëzit të cilët mund ta bëjmë të vend, dhe më fal për atë duke kthyer gjithçka sikur vetëm këta janë themeluesit e parë të shtetit dhe këtu s'ka ekzistuar asgjë. Pra duke kthyer në pikën 0. Ky është një problem i madh. Pastaj pjesa tjetër, se si do të shkojnë këta dhe si do ta zgjidhin ta me njëri tjetrin, ky është problemi i tyre tashmë shqiptarët e kanë qartë se si janë qeverisur në këto 4 vite dhe si është gjendja e tyre sot brenda majorancës, pra secili thashë atë po mundohet për të futur levrën dhe për ta hedhur krahun në situash në kaot tjetrin, por nuk i kanë për nuk i gjejnë mundësi se asnjëri as tjetri nuk e pranon asnjë sekond, po të kishin mundësi të tjera alternative. Opozita e ka bërë të qartë pikpamjen e saj politike dhe qëndrimin e saj politik që në asnjë rast me këto dy forca politike që janë përgjegjëse për gjithë problematikat në këto 4 vite qeverisje, janë dy partitë sot që qeverisin Shqipërinë, për pjesën tjetër, opozita ka qenë hapur, dhe është hapur për bashkëpunim sipas gjithë deklaratave që ka bërë dhe kryetari Basha, por normalisht edhe për të bërë të mundur ndryshimin e sistemit politik në Shqipëri dhe ardhin një qeveri tjetër demokratike e cila t'u kthej shpresë shqiptarëve, të bëhet mundur që ata të rikthehen njerëzit me investime në Shqipëri, investimet e po çka kemi biznesmen, dhe këtë rrugës po vinim aty. Të cilët mund të kishim sot me mira vende pune, rrihen, grabiten, pse? Për mungesë absolutisht të zbatimit të ligjeve në Shqipëri dhe të humjes, si thuaish, të po themi edhe të garancisë për jetën. Këto janë probleme të cilat nuk janë të pakta. Tani nëse këtu një ministër del dhe i brenda majorancës dhe del dhe akuzon qeverinë e tij, sikur s'ka qenë pjesë e saj, kjo është absolutisht e papranueshme. Nëse një ministër tjetër del dhe thotë se strukturat e policisë së shtetit janë banda kriminale, dhe unë absolutisht duhet i përshëndes të gjithë strukturat e policisë së shtetit, ato policë të ndershëm të cilët punojnë dhe mbajnë familjet e tyre me dhirësinë e tyre të ballit, sepse nuk janë të gjithë ashtu siç mendohet, por kupolat e tyre drejtuese absolutisht që kanë rezultuar edhe në problematikat e fundit që kanë qenë pjesë e këtyre apo si thoshë këtyre banave siç kemi parë që janë dalë, janë ndaluar apo janë arrestuar për bashkëpunim me krimin. Por nëse këtu tani dalim dhe thonë me kemi parasysh ministra apo një pjesë e mirë e kabinetit qeverisë që kjo qeveri është e kapur nga krimi, çfarë mund të presish pastaj? Zoti Roshi, si është klima brenda koalicionit djath? Jo, ka divergjenca, ka përplasje? Jo. Deri më sot jo, nuk ka. Them se ajo që na bashkon më shumë, me fjalë është e brendshme tek gjithë ne, është jo vetëm që lidhet me atë se sa ne do vlejmë në këto zgjedhje para shqiptarëve, është një lloj ankthi para çdo kujt antar i koalicionit, edhe që të marrësh një vlerë reale është ky numërimi elektronik që e kemi artikuluar shumë sonde. Unë them që qeveria në fakt realisht ka rënë, morali i saj është për tokë, nuk ekziston vetëm ke disa ministra, ti quash punojnë zyra që vjen e marrin rrogat edhe do bëjnë tender në mënyrë të heshtur vetëm kaq, por që qeverisja ka rënë, nuk ka më qeverisje në fakt. Gjithë shqiptarët këtë e kuptojnë. Kështu do vazhdojmë. Pika me ulët morale në zgjedhje? E kësaj qeverie ka arritur fundin. Unë them që morali i tyre është për tokë edhe
në njëherë bënë që di se me qëfar morali mund t'i drejtojsh publikut, por me gjitha të, ata i, nuk i kam problem këto kafshimet e amoraliteteve, edhe këshu që ven, edhe pacip, të pacip janë fakt, por kjo që është i tyre, kjo që është i shqiptarve, a i besojnë, atë po si besojnë, e dhona, kështu që unë them se opozita ka shtyllën morale, ka shumë të fort, përqasja me interesat e shqiptarëve është shumë e fort. Dekord, vim të pjesë e fundit emisionit sotëm, pikërisht me zjedhë arshme elektorale, ju si parti keni filluar përgatitjet, më thëmë, dhe kush janë pritshmërit? Sigurisht që kemi në zjedhë e shkuara, në fakt lokale, Balli Kombëtar Demokrat doli e treta forcë politike përsa i përket këshilltarëve mbas Partisë Demokratike. Edhe pretendimet sigurisht që janë ose pritshmëritë më mirë janë që ne duhet jemi pjesë e parlamentit minimalisht me 2-3 mandate. Punojmë për këtë gjë. Në qoftë se votimi elektronik do të realizohet, shpresojmë që të jemi me fjalë me dinjitet brenda parlamentit edhe të marrim 2 pse jo 3 mandate për të qenë me këmbë në tokë. Punojmë për këtë. Kemi bërë kontakte edhe me njerëz të diasporës në Shtetet Bashkuara të Amerikës shqiptarë që duan të vinë të kthehen në Shqipëri dhe të japin kontributin e tyre. Pra dhe unë e tyre për të që jo të meten vetëm në atë kontekstin e retorikave, por janë tëftuar të vinë edhe të kandidojnë për Ballin Kombëtar Demokrat në listat e saj, në qoftë se do tjetë po ky sistem, sepse edhe sistemi nuk është i definuar. Edhe ne gjithë strukturat e partisë një farë mënyre, i kemi angazhuar kohët e fundit për të sjellë personalitete, njerëz që përfaqësues për të rritur numrin e votave, për të mbajtur atë karakteristikën historike të partisë son, për të treguar vizionin që ka ekipi i ri i Ballit Kombëtar Demokrat që drejton partinë prej më shumë se 6-7 vjetësh. Dhe sigurisht besoj se do të përçojmë një program dinjitos për 10 pikash që e kemi kalkuluar edhe pothuajse kemi gati. Do të jenë pika që janë disa nga ato që do i propozohen edhe Partisë Demokratike për të qenë pjesë e platformës gjithë koalicionit, por sigurisht nuk pretendojmë që gjitha të përfshihen në ato, ne do t'i artikulojmë disa që do jenë veçanta edhe për një ndryshim me Bashën që vini piketet pak a shumë në një lloj fryme, jo, nuk është se jemi ulur kështu për diskutuar konkretisht për këtë gjë, por në frym, në një farë mënyrë, në mënyra tërthorta, në shumë tavolina që kemi bërë, pak a shumë janë biseduar këto. Një nga ato çështje me që kemi doktorin këtu, është çështja e mjekësisë, më vjen. Unë them që djatha ose pak në Ballin Kombëtar Demokrat do ta propozojë që mjekësia të dalin tek. Pra qytetarit marrin mjekimin që i takon, mjeku të marrë rrogën që meriton. Edhe sigurisht skema e sigurimeve shoqërore duhet të jetë sektori i duhet të paguaj. Ky sektor, është ky trekëndësh që duhet, pra mjekësia nuk është në treg, është vetëm ishull socialist, thuash me këtë lloj tregu që ne kemi. Se vërtet ne kemi një treg të kufizuar, por edhe në treg kështu si e kemi të kufizuar, monopolizuar për shkak të mungesës lirisë së tregut, edhe për shkak të aferave të ose ndikimeve qeverisë të forta, sepse këtu nuk ke biznese të mirëfillta, por ke vetëm biznese që kanë alianca me qeverinë. Ku nuk kanë alianca me qeverinë, kthehen individ. Edhe kjo është për të ardhur keq, më vjen, sepse pam para ca kohësh që biznesmeni më i madh shqiptar është vetëm një farë nuk është prodhues. Do të thotë kur s'ke prodhim, do të thotë që nuk ke biznese të mirëfillta. Prodhimi, turizmi pasaj është si atresatur një farë mirë, po prodhimi është baza që ne nuk kemi kurfar biznes është prodhimi, por mundohet të rrim ke riciklimet e ke këto gjërat sekondare një farë mirë të bizneseve. Edhe këshu që them që mjekësia shpresoj që Partia Demokratike ta, pra ka një risk të madh kjo, që them unë hedhja në treg e asaj,
e mjekësisë. Çdo të thotë kjo, do të thotë që mjekët nuk duhet marrin si ai që është i aft, si ai që është i paaft të njëjtën rrogë. Dikush viziton 50 veta në ditë, dikush viziton 5 veta në ditë, marrin po të njëjtën rrogë. Këto gjëra duhet marrin fund, pra duhet i tregohet drejtohet tregut. Janë paketat e sigurimeve shëndetësore, pra nuk duhet të jetë më vetëm skema e sigurimit shëndetësor në shtet, por duhet të ketë private, ashtu siç kundër sigurojnë makinat private. Dikush ke Insigu, dikush ke Sigali, këto kompanitë të liberalizohet tregu. Pra çdo kush të zgjidhë paketën që do për të marrë shërbimin mjekësor. Edhe këtu qytetari mund ta kuptojë që e merr falas, pra nëse është i siguruar, shkon edhe merr shërbimin falas sepse mjeku e merr përqindjen nga sigurimet në bazë të vizitave që bën, edhe me një kuotë minimale që ndron në treg. Çdo lloj vizite që bën, për shembull, një vizitë bën 1000 lekë të reja, fjala vjen. Bën 10 vizita merr 100.000 lekë në ditë, 10.000 lekë në ditë të reja. Nuk do të marrë 40.000 lekë të reja gjithë muajin. Pra kjo është ajo që diferencoj. Pra qytetarët duhet marrin shërbimin, nuk duhet bëjnë, ne bëjmë sikur e paguajmë, sepse paguajmë në fakt mjekun ose bëjmë sikur e paguon shteti, ai bën sikur të viziton. Kjo është, jemi në kontekstin socialist këtu. Kështu që unë them, kjo skem duhet marrë një herë e përgjithmonë fund. Këtu do Balli Kombëtar Demokratik ka një nga pikat që do të këmbgulë fort. Sigurisht është skema e pronarëve, e ish përndjekur e politik, që i kemi shtyllat kryesore, çështjen kombëtare. Çështjen kombëtare ne konsiderojmë si një çështje zgjerimin e tregut, jo të marrim armët edhe të dalim për të bashkuar komin, por zgjerimi i tregut është ai që ne nuk bjemi ndesh me asnjë lloj parimi të qytetërimit perëndimor. Pra, nëse çdo të thotë, jo, do të thotë që nëse ne bashkojmë tregun e Kosovës me Shqipërinë, pra një biznesmen nuk është më i fortë nëse tregu operon në të dy tregjet. Pra, nëse ke, po them marrim një shembull kështu për ta kuptuar qytetarët, një supermarket në Tiranë edhe një në Gjavzotaj. Unë them që ai në Tiranë shet më shumë edhe do të thotë që është më i fuqishëm se ai në Gjavzotaj. Për çfarë vjen kjo? Për nga numri i kufizuar i njerëzve, pra i tregut. Edhe në këtë kontekst me fjalë them unë që vjen natyrshëm, sigurisht duhet unifikohet, e kam thënë që në 2009-ën, edhe e kemi artikuluar në fakt shumë gjëra me qasje kombëtare. Çështja e arsimit duhet unifikuar, pra nuk duhet kemi, duhet të kemi diplomat një lloj, të unifikuar çështjen e kulturës, çështjen e diplomacisë, duhet kemi diplomaci të përbashkët në farë mënyre, ato që kanë qasje të fortë me çështjen kombëtare dhe pra të kemi një patriotizëm në farë mënyre me këmbë në tokë edhe të nivelit lart ashtu që ka çdo parti konservatore moderne europiane në botë. Urgesa. Një do spyty, për përshëndetje të pyetja juve. Në rast se këtu do realizohet ajo çfarë ne kemi kërkuar, pra numërimi dhe votimi elektronik, pa diskutim që përfaqësues të partisë Lidhja Demokristiane dhe të kësaj filozofie do të jenë në parlament. Kjo është e padiskutueshme. Pra rast që do realizohet kjo. Strukturat tona në gjithë Shqipërinë, aty ne ku i kemi diku më mirë, diku më jo më mirë, domethënë puna ka filluar. Është e shtrirë në tërë në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Pra unë aktualisht janë, si thuesh, zgjedhjet e dyta që unë drejtoj si kryetar partie, sepse këtë parti e ka pas drejtuar zoti Nikol Lesi deri në vitin 2013 dhe pastaj është larguar, kështu që në zgjedhjet e kaluara ne kemi marrë një numër shumë të mirë votash, kemi marrë këshilltar në pothuajse në bashkitë kryesore në Shqipëri. Po punohet me gjitha strukturat edhe në bashkëpunim se ka dhe një problem që duhet ta cek këtu. Ne kemi edhe një problem ne mes njëri tjetrit, ne sepse në këtë treg aktualisht po në këtë spektër politik shqiptar janë disa parti të kësaj filozofie. Keni provuar të mblidheni? Kanë qasje për të biseduar dhe për të bashkëpunuar edhe në zgjedhjet e parlamentare vitit 2017. Unë kam qenë tash jo se duhet ta theksoj në studion tuaj, por pse mos ta theksoj, kam qenë një ndër iniciatorët që kam kërkuar këtë, sepse në kohën kur zoti Nikol Lesi ka qenë kryetari i Partisë Demokristiane, kemi qenë parti parlamentare dhe me grup parlamentar. Nërsa sot jemi të gjithë jashtë parlamentit, edhe si pasojë e kodit zgjedhor, por edhe si pasojë e kësaj përçarje. Inate, ndoshta, kështu që do ketë ndoshta edhe një
bashkëpunim në zonat caktuara për të mos të goditur njëri tjetrin dhe për të bërë të mund realizimin e misionit tonë dhe futjen e kësaj filozofie në fullinë politikë shqiptare, sepse shiko ka nevojë spektri shqiptar për një filozofi të tillë. Tu ta kuptojmë, ta qartësoj që ta kuptojnë qytetarët. Nuk diskutohet, tu diskutohet për një filozofi politike, pra cila ka çuar Evropën në ditët e sotshme ku jemi. Sepse kjo filozofi demokristiane është e ka bërë Evropën e Bashkuar dhe sot do të thonë në ditët e ata ku ndodhen dhe ja ku jemi ne, por ne po punojmë siç edhe në Durrës në gjithë Shqipërinë për të bërë të mundur që partia jonë në zgjedhjet e ardhshme të jetë një parti përfaqësuese, të jetë një parti e cila të japë vlerat e veta edhe në parlamentin e ardhshëm, pse jo edhe në qeverisjen e vendit nesër, se kemi treguar kur kemi qenë pjesë e këtyre strukturave që kemi qenë shtetar të mirë. Dakord, atëherë zoti Gecaj, zoti Roshu, ju falenderoj që kisha sot në emisionin kryeshtrim. Unë ju falenderoj ju për ftesën. Vërtet u ndjeva mirë bashkë me mikun tim të vjetër, pra tash prej kaq vitesh sigur ishim domethënë në dhjetor të 90-s dhe me kënaqësi domethënë e kam pranuar ftesën për të ardhur sot në studion tuaj. Koincidoi do të thashë. Dhe ja, shikoj pra shumë e bukur dhe u ndjeva vërtet mirë sepse është vërtet një mundë ndjek dhe është një studio që dhe një televizion që vërtet njerëzit do të thonë fjalën e lirë se ky është problemi sot që po thashë siç e na dha mundësi për të shprehur dhe për shprehje mendimet tona dhe kjo do ishte mirë që edhe gjitha mediat e tjera ta kenë ta hapin pak dritaren për gjitha partitë e tjera politike edhe pse nuk janë parti parlamentare për momentin sepse njerëzit kanë nevojën të dëgjojnë dhe të flasin dhe të komunikojnë me përbindjet e tyre politike, filozofitë e tyre dhe për të bërë të mundur që nesër pas nesër ata të jenë përfaqësuar nëpërmes përfaqësuesve tanë në parlamentin e Shqipërisë apo në qeverisjen e vendit. Kështu që pluralizëm edhe media. Po, kështu që njëri faleminderit. Faleminderit juve. Sigurisht faleminderit. Të nderuar të shikues, ky ishte këmbëshkrim për sot. Në qendër të emisionit sotëm ishte pikërisht reforma zgjedhore. Unë kisha disa kryetar të partive të vogla, ku bashkë diskutuam lidhje me këtë gjë. Unë le takim sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.